për të parë që është nga viti 2012, kur dhoma amerikane filloi publikimin e indeksit besimit të bizneseve, në indeksin e fundit të shqetësimit kryesor i supermarketeve është gjetja e personelit vendas të kualifikuar për fuqi punëtore. Ky tregues mori vlerësimin më të ulët me 24.47 pikë nga 100 pikë që është vlerësimi maksimal, duke nxjerrë në pa se ka mungesa të fuqisë punëtore, po kthehen relativisht dhe realisht në një pengesë për të ecurinë e bizneseve. Po ndodh një brain drain i vërtet në Shqipëri këto vite, tha Enjo Jaça, presidenti i Donumës amerikane. Duhet të ndërtojmë së bashku një motivim të vërtet të kthejmë motivin për njerëzit për ndërtuar një perspektivë ekonomike në Shqipëri, dhe kjo është detyrë e gjithëve. Tendenca e largimit që ka filluar nga vitin 2020-2021 do të vazhdojë dhe më tepër. Rëndësishme është të gjejmë zgjidhje për të frenuar këto tendenca. Shqipëria ka shansin e integrimit evropian dhe këtë duhet ta kthejmë në potencial. Është shumë e rëndësishme të bëhen reforma. Dhoma amerikane ka hartuar tashmë agjendën e investimeve, duhet të kombinohen me politika shtetërore që të bëhet tregu i punës të rrejqës.